Jo ti ke këto dyja me të mbrojtë Allah. Ja, kjo është arma jote me. Drop, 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 drop. Që të nxjerrin nga situata. Ti, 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 fal. Që nxjerrin nga situata kjo. Kjo. Po falenderoj me këtë. Jo, kur të sot sot. O spirt. Po ajo të mbrojë kur ka të dashur. Ma shpjegove ti poshtë asnjë. Ma shpjegove ti se pyetim me fol. Faleminderit. Nuk e shpjegon dot se emocional. Po ti se zdi, pra ti se zdi. Se ngatron gjëra këtu. Ne ka ca gjëra që ngatron këtu. Pse? Ne di mirë që ngatron. Që ngatron ça? Jo, nuk e di mirë që ngatron. Pra ne kanë traditë që po e shpjegoj. Nuk dalaj. Jo, jo, nuk da tre di që lajt di lajt. Sa nga trojt? O zbat, nuk di gjotit. Sa, sa, sa nga trojt? Dija i di vete. Sa nga trojt? Ha më zemër ma thua jo borë. Po se di më ti vete. E di vete, unë se tem të. I di vete. Unë se unë gjera dhe i shkoj dhe një fund. I di vete, nuk i di unë. Unë si di se po ti dija ti thoja. Jo, ka me gjera që i di vete, ajdo me thënë e di dhe ti. Po ka sa gjona që si di më, si di ajo, si di kjo. I di ti. Lape grase, blak. Lape nga ato, nga ato, e grese në qatë, Pse? Pse unë të vinë në ballore? Pse nervozoa? Të vinë në ballore, nuk e nervozoa, unë të vinë në ballore, vetë pyes. Ma thuj. Vetë pyes. Çfarë gjëra që di unë, i di ti, po si din këta si ajo? Çfarë gjëra? Çfarë kjo pyetje ignorante? Si mund di unë gjëra që di ti? Çfarë gjëra? Si mund di unë gjëra që di ti? Si po patjetër se pyetja ajo është. Pyetja ajo është. Ajo është pyetja. Pyetja është fiksa. Valla, ka gjëra që di ti dhe ne si dim. Ha? Po pse po këtë insinuacion? Po çfarë insinuacion? Dobët është lekodi, iksa smere me ty. Është dobët, je dobët, je dobët, je dobët. Prisim se janë këto se të bëmë se. Blok edhe Telegram. Alo. Policia vjen mbrapa. Alo. Po provokusi me lojë të llafëm në politika likorrek, edhe dua të di faktikisht ju u bë sa kohë. Dua të di me kë po debatoj, do luajm politika likorrek se un di shumë mirë. A do më di sot? Apo do më bë robi praktik që ti themi gjëra siç janë? Gjeje vet bac. Jo pra, ja, shumë mirë më dhe të drejtë, më dhe të drejtë. Policia vjen mbrapa. Unë luaj me të dyja. Okej, po çam pyet. Si do duash ti? Si dush ti? Do bësh politika likorre, ka si do bësh si ti si si ti të vafsi. Do të nuk ka sa drejtarakor. Si ti të vafsi. Si ti të vafsi. Drejtarakor. Drejtarakor. Do luaj troçi. Jo më dha unë si ti të vafsi. Si duhur do luaj. Ejun, troç, troç. Jo ti do ti do luaj si duhur. Sa këtë insinuacion. Sa luaj me të. Ti do luaj si duhur, jo si duhet si dush. Luaj me të nga brenda. Se ore njëri, nuk është fare insinuacion. Por, ta shpjegoj, ta shpjegoj, a më pyete. Ja shoh njëri të ndryshuar për 5 ditë. Nuk është ndryshim, është ndryshim fakt. Sepse më the, ja, stop, më the, më the, më the, më the, që është i drejtë. Troç, pra. Do me bo lojën tjetër. Jo, jo, tjetër, jo, te. Te troçit, pse e bo një situacion. A më the që është i drejtë? Po. Në qofë se është i drejtë, ka qenë gjithmoni drejtë. Po. Stop, stop, a, ja, ja. Po s'më stopon dot kur do ti. Po ta them. Po ja ta them troçun siç është. Po jam duke. Po jam të çull logjikën tim. Hajde, hajde. Dhe vepron me reaksionin e shpejtë e ndjesisë. Iku, a është i drejtë? Po. A ka qenë gjithmonë i drejtë? Po. Tani kur është i drejtë? Kur thot Egla është më mirë se unë apo sot që e rraf Eglën? Kur thot sot e rraf Eglën pas Egla ja ka fut. Sot, e? Po, dhe këtë fiksë të fasë. Dhe, ti mendon që Egla ja ka fut? Po, Egla ja ka fut gjithmonë. Po, ti si mendon? Ti si mendon, a ja ka fut Egla? A, ki po e dredhon tani? Ti si mendon, ja ka fut Egla? Po. Un po flas. Aja, ja ka fut Egla. Aja ka fut Egla. Lesh po të imë. Nuk mendoj. Ti më ti. Ti nuk e mendoj. Nuk e mendoj. Qau shtet, mirë papshin, batë s'ka që ishte. Egla si ja ka fut. Egla si ja ka fut. A i pas ka ndryshu se është i drejt se ja ka fut. Tesh o jeti keq, o është i keq. Qau baci, ec. Mirë papshin. Na kape. A çdo. Na kape. Bac. Ti bo bor. Bo me mua, me mua e gjetë fati. Ba gati të bësh në fond. Ba gati të bësh. Dorën. Ja me rëputitim. Si rumor me Juldet. Faleminderit 100 ditët. Faleminderit. Kjo është pozita. Dhe pozicion. S'kishte kamera te. Ti të lotës Big Brother i vim 38. Dhe pozicion. Faleminderit për vetë. Lule, lule, si... Shiko, a je boni me insinuacione dhe me dalë nga situata që e vuda unë, futi me si... Nuk di gjë. Ja ka fut, nuk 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 ka them lere stop sa t'japi përgjigjen pra dëgjën se los dhe i gjen shpëtimit e ty aj. Se los pra dëgjën që e pjosun. Se baci me dobët se ty. Los, los. Baci që ka me dobët se ty. Jo, los, los. Po shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë, fandiri. Po kësaj rade, që ka me dobët se ty. Si fuze me se jo, a ishte të fol prekë. Jo, po. Po kush ja do fol? Kush ja del do të futë tre ditë ai si do të. E kapet dhe vura me spatulla me smoj. A ti a ti ke se mendon pra? Tash a ti po fushi ai s'është drejt. Po ti do të vjen. Mos më shih si do si do si do. Kush ja del do të futë tre ditë në trasë. Troç. Po sik. Ti ke thënë se ka futë ja ka fut sepse nuk ka thënë ai. Po pra okay, shumë mirë të thënë. Ti si mendon?
Jo, jo, po s'po flas. Po sepse ti po pyeta ty, da, o bac. Mos fol për mua. Baci pyeta, është i drejtë apo jo? Për Romeon. Ja ka fut sepse e ka shajt, ka thën ai. Jo, unë se unë kam mysh jam, s'u joja ime. Unë nuk futem, ti e di. Ti e the se unë nuk futem në biseda. E ka thënë. Mua më ka goditur një njerëz që e ka mbrojtur deri tani, po qesh ai sepse unë dal. Je grop komplet më bëhaj. S'jam fare grop. Mua më ka goditur një person që unë kam mbrojtur deri tani. Okej, se e kam xhanë ti të gjithë arsyet e veta bla bla bla. Jo, më mërzitet, më shkëthyër, më ka ofenduar, më ka ullë figurën, ka dash të faktorizoj këtë situatë duke thënë thjesht se unë thash, egla, kur unë gjithsesi faktik